الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ولن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فالله تبارك وتعالى يقول بعد بسم الله الرحمن الرحيم: من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. صدق الله العظيم. نايمنا سورة فاطر آيات نمرضيت آيات برتسلم نفليمينتي برفليمينتي جيف فلم ديسا فيال كورس الناس صدد عواجدهم كومنت لكتي آيات آيات مرار. الله جل جلاله وجل شأنه كفر: من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. كشكار دشير نكد بوت كتان فيال تجيد كشكار دشير نكد بوت مچاني لار مچاني نال مچاني انگريتور مچاني ماغ بوريني مغريس اشبتم تا الله جل جلاله وجل شأنه. Edhe kush e lip atë e ndëni borim tjetër veç Allahu Gjelle Gjelaluhu, Allahu e mposht. Dhe thot, nuk ka mundësi me pa shpres se dikush prej neve dhe tjeti madh me një rrug tjetër jashtë a rrugës Allahu Gjelle Gjelaluhu. Nuk ka mundësi me pa shpres se dikush prej neve dhe ta ketë një emën të dashur të Allahu Gjelle Gjelaluhu o Gjelle Shanu, dhe ta posedon një cilësi prej cilësive të larta, aja ta e lip në borimin me një borim jashtë Allahu Gjelle Gjelaluhu o Gjelle Shanu. Lartësia gjematin dëruar nuk ashtë i nati. Lartësia, madhria e jote nuk ashtë i nati jote, me të cilin ti donë me shku për pet. Madhria e jote nuk ashtë rishfeti jote, me të cilin ti donë me shku për pet. Madhria e jote nuk ashtë atje ku ti e ullë kokën para njerjut, edhe për të kapë për shembol një post për i posteve, për të kapë një detirë për detireve, për të kapë një lapës për i lapësëve, ja ullë kokën dikuj. Në atë nuk ka madhri, atë jashtë më poshtja njëriut, atë njëri më poshtët. Kurse madhria është të ti, nëse ti je më të taki, nëse jo se ti e kemë pështetë vetën gjëllë gjëllë të Allahu gjëllë gjëllë aluhu, me të gjitha gjonat që i posedon, prej vetë vetiusë dhe pasurinë tonë me gjithë e vladët. Madhria është atje ku njerëzit nuk kërkojnë që tërkun madhri përveç madhrijës Allahu Gjelle Gjelaluhu o Gjelle Shanu. I madhash a i cili veç Allahu Gjelle Gjelaluhu as kuj prej njerëzve, as ligjit kuj prej ligjeve nuk i nënështrohet. I madh ash vetëm a i cili i nënështrohet ligjit Allahu Gjelle Gjelaluhu o Gjelle Shanu dhe kërkuj që tërkuj. I madhash a i madhrije nuk e lip rrugve. I madhash a i cili madhrije nuk e lip prej personave. Për shka këtu? Pse për shfar shkaku? Nuk lip, kemi thonë, nuk lip lipsi prej lipsit. Këmet kjo është e derseve të kaluara. Nuk lip lipsi prej lipsit. Ai që prej njerëzve lip qetri ta ngrit ta bën të madh, e ka gabu adresën. E ka gabu adresën për shkak se edhe ai që po don me ta afru diçka për me të bëhet të madh, edhe ai ai vogël. Edhe nga lips. Po e kthemi për përsëritim një ngjarje prej ngjarjeve ditore. Kur pasha një vezir prej vezirave doli në gjueti me shokët e ve. Në këthim nga gjuetia a i takoj një njeri jashtë të fshatit, jashtë të qitetin bjesh, i cili e kishte prej pasurijës një qadrë dhe një qap. Pasi që pati interesim të shef gjendjen edhe t'i ban dipu në një rrug, a e futi dorën të qadra edhe nëzirë i zotin i shpijes jashtë. Pas selamit i zotin i shpijes kishen bujari madhë, pa njoftë në safir gjuetie i futin në qadër. Mas një kohë ja u këthej një tërves, një sofer me mish, e piti veziri tha, mirë që e prune këtë mish këtu, nuk pa më gjohë rasteje që i kejdi shka për kësi sofre, tha na patëm një stjap e ja u premë në safirve, na patëm një stjap e premë për juve sot. Sa pra ditën e gjumo, për ta japë një letër dil për të na që, inshalla me i zire zotit do ndihmojnë pak. Pasha i kishë bo hazër me i dhonë një sen prej pareve, prej lirave, me një qese. Mirë po kura rriti ki, a ishte të e falë nga modhin e sunetit fundit ditën e gjumo, edhe mati e kishë falat, i kishë grejt dur, po thoi ka Allahumma atina, wala ta hrimna, o zët në jep edhe mos në ban mahrum.
mos në ndalot mirat e tua. E papi për marë dhur për peca, Allah, Allah. Ska, unë e qenë ka i dobet. Unë pa nga gabu adresën. Ka marë me lip të kiki, ka nga drejtu pi lip ka që tërkuj. Ta kam gabu, e pa nga gabu adresën. Për shkoj thë në shpiteme, pra për i lipi ati që i ki për i lip ka. A i lip, lipsi, lipsit. Njoni ka arë të dira jote, ka lip mil, fërësin me mil, pra kësimit në derë qëtri ka arë dhe më pak mil. I këmara për ati, atë shko të dira, a i ku ka lip, lip. Atë shko a gjë mrena, ku ka shumë, shka i lip të ati, a i shta e murë një tërplotit i pja lipat. Këtu ku shanë këtu? Këtu amë poshtja, madhria kua, kush do me qeni madhë. Madhria është më pështetja absolute, të a i që është absolut. Bënkene ju rridu l'izzë, falillahi l'izzë të gjemiha. I lejhi jasadu l'kelimu të tajib. Fjallët e tua, është fjallë për lutje që i banë. Adresën e kanë të Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu, me qovë se qatë adresja vë gabon. Edhe li prej ministrave me dëmatë madhë, li prej krye qytetit me dëmatë madhë, li prej krye shtetit me dëmatë madhë, li prej njëzve që kanë resoret maja me të konsideru të madhë, li prej ative me të adhonë një post që me atë, një post, që me atë post dukë është të je i gjallë. Atëherë ke gabu trash, përshka këse fjalët e tua, dëshirat e tua, i ke shkrujt në adresën e gabuar. Allahu Gjelle Gjelalu ka thonë, i lejhi jasadu l'kelimu të tajib, ta Allahu Gjelle Gjelalu u thirjet, edhe lutjet e të juve mri. I lejhi jasadu l'kelimu të tajib, o l'amelu salihu jërfau. Kurse, nuk keni mundësi nësë një mënirë, me ju arrit lutjet e juve ta Allahu Gjelle Gjelalu, në qovë se punt nuk i keni të mira. Nuk ka lutje pa pun. Nuk ka lutje pa pun. Nuk guzon njëri prej neve me nga i durt me lutë Allah unë gjëllë gjëllë u për një bereqet shka nuk e ka me lënar. Nuk guzon qika me nga i durt me lutë Allah unë gjëllë gjëllë u për të ntene të shoqeve shka i kanë bëhe kjo si ka bëhe. Allah unë gjëllë gjëllë u të ntene nuk ndreq. Ajo duhet me i fut durt në krapës vetë. Ajo duhet me nejt në bita. Ajo duhet me nejt në mjoja të vetë a vetë sa Allah unë gjëllë gjëllë u nuk që ndisë. Nuk guzon nana edhe motra edhe kunota me li prej Allahu Gjelle Gjelalu me jazdan brumin sabale. Ajo dhëtë duhet me i fut durët në brum, mirë pa ajo thot zët i dashur, letë sëma, bane letë edhe bane mirë. I lejhi jasadu l'kelimu të tajib, lutja e puntorit më rinë të Allahu Gjelle Gjelalu vë Gjelle Shanu, ama e ngrenë qëtër kush, kush e ngrenë? E ngrenë për fjetë punë ajo të e mirë. Këta Allahu Gjelle Gjelalu, e ka spjegu me një ajet zurët Ibrahim në Kurani Kerim ku ka thonë alam të rakej fa darab Allahu me felen kelimetën të jibë a shifni o njërë sa Allahu Gjelle Gjelalu e rrit edhe zgjeron e bënd të madhe e bënd të fritsh me fjallën e mirë njëjtë sukur shka e rrit e madhron edhe zgjeron e bënd fritsh me punën e mirë dhe të njëjtën sukur shka e rrit e zgjeron edhe bënd fritsh me temën e mirë. Një njeri e mjell një pëmë zogën edhe ujit ata ditë për dite, javë mas jave, verë mas vere, rritë deri sa t'ja mbulon u borrin. Do të sot, ajo që ato dega që i ka në borrin tanë sot, pëma 25 vjeqare, a i kish ato dega ditë kër e ke mjell? Jo nuk i kish. Fjale e mirë, të cilën e flektin me gjlis, fjale e mirë, të cilën e flektin treg, fjale e mirë, të cilën e flektin gjami, ajo të parëndit është vetëm një flet, ajo të parëndit është vetëm një trup, kure morin gjëmat i jëtë, kure morin popull i jëtë, edhe me atë fjallë, hetin për para, jamësojnë qetrit njeri pas njeriu, jamësojnë qetrit fjallë pas fjallë, antar pas antarin familje, një person pas personin shoqëri, ajo fjallë e bukur e ka atëherë hetë, pra njeri mas njeri, person pas personi, grup mas grupe, shoqëri mas shoqërie, deri sa të bëhet një pemë e cila, rënjët i kanë tokë dega në qilë. Allahu Gjelle Gjelalu vë Gjelle Shanu këtu ka thonë, faroha u asluha, asluha pëse bitun vë faroha pëse sema, të thonë i ka rënjët fel dikun të mjeluna, kurse dega të i kanë qilë, do të thotë, fjale e mire folën, për pak ko duke e bajt njerëzit prej një vendin qetrin, një gjithë, për atë shkak, gjëmatin ndëruar, angazhohu, angazhohu që kur ta folësh fjallën tjetë e mirë, për shkak se, kja jetë vazhdonë, masi ta krije kështu bukur,
për fjallën e thonën e vashë mirë, vazhdojnë tani të poshtë për fjallën e keqë, thot, ua methalu kelimetin khabitha, ka shëgjaratin khabitha të një gjëtuthet, min fokil ardi ma leha min karar. Se fjallë e keqë, kur folët edhe ajo prap rritët, njeri pas njeriu, person pas personi, guh pas guhe, shoq pas shoqi, shoqri pas shoqrije, deri kur shkon kështu dhe rritet, deri sa të bëhet si ajo pema. E ka për qëllim, e ka përdor fjallën pem, e ka për qëllim fjallën therë. Gjëmatin dërshëm, jam do thera në fushë. Unë mendoj se nuk ka njëri, shërlija si dik të punë kullaj, a i shka arrit në Kajro ti Benedit që isha gruni, kemi taku njërë në Kajro nuk e din me dalu grunin për elbit. Shki kanë zonë, ka zonë edhe në katon me pas, si ka dalë, ka dalë. Do të ketë shumë në almëri. Aj nuk e din me da monin pi therës. Se din, shërlija i veç di me e blenë, pazara dhe ukri. Këmi ndëgju se një prej shërlive ka thonë gjiza bonë në pëmë. Këtu ka thonë një, kanë vetë, qishë bonë gjiza, i kanë thonë e shkunin pëmë, shkunin edhe qarëshapin, po është e mlelë, e qesin pazara. Qështua culli shërit, s'ki shkam i bonë, qështua është. Edhe ti në katon, si di do punë shka bona gjën shërë. Në regu, në të shkojmë gatë. Kërë janë do thera në fush, me të cilët kej për jetime tua, kur të mtekë, kur ti të regojnë e të mtekët. Janë do thera të bardha, rritën në formën e pëmës në fush. Ju thojmë na thera magari. Qa e kej që kejtë atia kanë lonë? Qa e kej që kejtë atia kanë lonë? Interesantë. Thera magari, rritët me, kur thad bëhët e barë, me trup, me dega, me thera e barë bëhët, në formën e pëmës rritët, që kete ka Allahu Gjelle Gjelalu për qëllim, edhe kur ta përdora i, kur tregoj e ti e fjala keqe e jotja që e ke full, shka do me thonë, e përmen që ke therë, thot din, edhe rritët, edhe ma vonë thad, kur thad ash, atë që pa shpirt, atë që pa qëndrushme, një frim e thënë në fund për mi tukë, kur ta theje për mi tokë që ati e merë me veti, se ajo së në qindronë mo, e merë me veti edhe e keni pa ju në meqë në meqë të u bajtë pej arës, në qëtërën arë të e qu frima, e tonë edhe një meqë shka ka kurumlia, ashe mushme me qasi plët. Që kjo ashe fjala jote në zeti e folë të keqe? Maj smrami nalët me një vend ti ku s'ki qef mu nalë. Maj smrami nalët me një vend ti ku s'ka asë një vlerë edhe ku nuk përdorët për kur gjonë. Vetëm për një gjonë përdorët. Vetëm për një gjonë përdorët. Që vani me vend, a i gjali vogël me hajvan, i mledhë prej garë dhe qëto e njës një zarë. Se janë fata, kalën shpejt. E njës një zarë. I shkel me koma të njëna për mi qetërën mirë, edhe të një avqet do rema, ative javështi zjarin me tonë zëjat. Vesh për qëta, vesh me gjikë, fjala keqe, vesh zjarë kallë, që të rësën zbanë. Ajo e ndi zjarin. Këto janë shembuj kuranor. Këto janë shembuj të pamohushëm, këto shembuj mugjizëve të kurani kerimit së një mërën, asë kush së një shkel. Fjale e mirë, asë fjale Allahu Gjelle Gjelalu, të asë tema, e cila mbush botë, rasluha e thebit zemrën, fjale rënjët i katë mjellona me një vend, e unë kur thash me një vend nuk e theka se ku. Fjale e mirë, i ka rënjët mjellona në zemrë, inna l'kelame le fil fuadi, wa innama gjuila l'lisanu ale l'fuadi delila. Fjale a zemë, bazën ke ka fjale? Fjale a ka bazën zemrë. Ka dela jo prej zemrë, në për me gjuës, ka dhonë inna l'kelame le fil fuadi, fjale a në zemrë e ka shpijen. Wa innama gjuila l'lisanu ale l'fuadi delila. Ashtë bo gjuha argument mjetë për me kalzush ka kinë zemrë. Lëndo njërës, kër e kanë njëtë me të grejtë mirë, jëndo njërës kër të bisedojnë me gozhda, jëndo njërës kër të shkojnë lomë me nejti, morin një sionët me veti. E dhe ato, diri sa të bëhët meja, si më shpojnë dikan, ato e konsiderojnë sa e nëtë ka shku poshtë. Që kitë tip i njërësve, ka njëherë kur të shpojnë mirë, deri në atë momentin kur te hati halas ke reagu, rrinë mërëllë. Kur të reagojshë ti, busqeshën, të ojnë e pata për hoka.
se pa ata me zemër. Ndëgjoni burra nderuar, ndëgjoni rini e dashur, nuk mos ju mashtroje fakti, nuk ka fjalë e cila nuk e ka bazën zemër. Ne nuk kemi ndëgjuar në argumentet e fesë se do fjalë kanë venin zemër e do fjalë kanë venin gojë. Thojnë do, piqëtu e pata. Ska piqëtu. Ska piqëtu. Të gjitha fjalët e kanë venin zemër. Të gjitha fjalët burojnë prej zemre. E mira edhe e keqja e ka venin zemër, kurse gjua është mjet telefon në përmet të cilin dalin, të cilit dalin fjalë prej zemrës. Pra mësë ju mashtroj fakti. Kusht giligit e ta di se të ka giligit me zemër. Prej zemrës. Kur zbojet keqen e ka bo prej zemrës, përshka këse në zemrë e ka mjelun, të mjelun të keqen. Edhe ati duhet me i bo mirë. Si pas islamit, duhet me i bo mirë. Me ta duhet mu sjell mirë. Që ta gjëmot e di, sa është ka dojnë me vetë, dojnë sa herë. Këtu i kanë mend gjëmot e dojnë sa herë. I që panalë. Gjithë mund. Në kemi një tërin tri herë. Qëfar tri heri? Ku është aja jetë? Ku është aja hadis tri herë me i bo mirë ati që atë bojë keqë? Në cëllin vene kemi lezu në ata. Ata se kemi lezu kur koni që? Jo tri herë. Pa ndërpre, se ti e ke i bërgjë gjithë mund me koni mirë, a i kur s'ka mundësi me të bo mirë, se a i s'ka të mira? Kusht ka thonë ti e se ti veç tri herë ki drejta mu bojë mirë, të ne mu bojë keqë të njëna. Kusht për tri herë janë pak, tri dit ka një herë, ti veç tri dit për do me nejti mirë, të ne ta ne për do mu bojë dhe ti si aj. Ti e besimtar, ti e musliman, ti nuk je si aj, ti nuk je si i keqi. Aj s'ka të mira, aj... Hajrë, për endrojmë, për qesë mi që tërkun. Njoni e pa një gjarë për në krizë, e pa një gjarë për në krisë, se përdojnë masa me hongë, se masa i ka pëshën gjarë, një shumë ketë, shumë ashpër, zate ato prej masa së në kështoj. E shpëtoj. E shpëtoj i pa apazon gjarë një të me dorë. Janë gjiti me dorë e murë më plenin e vetë dorës, edhe shkoj me ten. Në rrugë, sa u largu me një vena e ka që në gjishtin e dorës. Pa për mirë dhe ti, që shqipatëm na, ma betët. Sa unë ti të shpëtova, pa ti keve të shkuta prej anë miku tënë. Unë shpëtova ti mbone helaq mbone. Sa, shqyqo, ti je njeri, cilësit e tua janë me ndihmu edhe me shpëtu shpirta. A unë jam gjarë, për unë zdi që dërsen përves të me kaqë. Unë sa ti e bane punën tone, e unë e bane punën teme. Ti e bane punën tone, se ti je njeri, ti je me zemër, ti ke din, kurse unë di veç me kaqë, pra prej gjarëpmit më sprit me të maru shëqer pare, o burë, a i ka helëm ngoj, a i ka helëm ngoj, a i sa her ta ape gojnë ashtë gati me të bo helaqë. Njeri ju nuk ka gjarëpën, njeri ju ashtë mahluk, krijesa Allahu Gjelle Gjelalu e cila ka ardhë në këtë botë për shpëtimin e qetrit, ka ardhë në këtë botë për ngritin e qetrit, ka ardhë në këtë botë me folë vetëm fjallën e mirë, edhe ka ardhë në këtë botë me bo punën vetëm të mirë, edhe përshka kësa aja është i interesum, fjallë ati edhe lutja ati dhe puna ati të Allahu mu registru, ama kusht e ka. Ta thoni lejhi, jasë adhul kelimu tajib, të ju, të unë arrinë fjallë a juve, lutja a juve e mirë, ama ngrenë puna. Në s'ka pa punë. Me sigurisë e keni dëshirën me avargumentumin e ajet në Kurani Kerim një vepër prej veprave e cila ashtë në shesh veç para juve kur t'ja teke ajetin ju më tekët. Ibrahim a.s. me birin e vetë Ismailin kur e ka ndërtu qabën gjëmatin ndëruar, e ka bo qabën mirë. Ashtu që që ka porosit Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shenu, masi e ka kri e ka bo tavaf, mas tavafit, ju ka silu kolla qatë tavafin që e bojmë na. Ju ka silu kolla, edhe ti kure marën shpijen, majtë smrami kure janon kapak këta gjenash, zhdrip një ishtri ma thot hajde. Për hajrit koft, shka ban ti majtë smrami? I selësh një haru kolla. I selësh me pas, ku e la i keq, ku mës ladën i mongut diçka helbet, se ti ki e me adhon parët, halos e ki adhon parët, mës për gjondur i behone, edhe mrejna hi një haru i bet dirës, edhe majtë smrami për shëndetës edhe jajap hakun e ati, a i shkon ti e bo me shpi. Ibrahim a.s. ja ka maru Allahu Gjelle Gjelalu shtëpin, edhe e ka kri kejtë zoti që shdonë, si ma mirë, ju ka thilu kolla njëherë edhe ka thonë.
Allahun Kurani Kerim, Rasulullahit a.s. mas mija viteve, bismillahirrahmanirrahim, wa idh jerfau Ibrahimu l-kawaide min el-bejti wa Ismailu, Rabbena te kabbel minna inna ka entes semiju l-alim. E thonë, Ibrahim me gjali janë ngrejti qabës shtilët, jam arroj murnat, e boni zoti që ishdo në ashtu, masi e krev, dhe më thonë punën e bo, puna u bo, masi e krev, i ngrejti dur, tha, Rabbena te kabbel minna, Zot i dashur pranonaj. Kjo lutje shkon të Allahu Gjelle Gjelalu, se e ka një pun të bome, që abën e ka bo, të ne lutët. Në kur lutemi? A mas i ta bojmë namazin, a para se të hinë namaz? Në lutemi mas namazin, do më thone kemi bo një pun, kemi drejta mu lutë. Në kur të anojmë sofrën niftar, a para se të reja da ule e bojmë doan, të ne ngopemi, apo një are që lamitemi të hongër pas taj doan. Cëllën e bojmë majzpari? Majzmërami lutemi. E mjëllarën njërë rafshon e banë për me rakë të ne lutë Allahun, a theft e lutë Zotin të ne janizme livru, cëllën e banë? I banë njërë punët, e pasta e lutë Allahun, gjëlle gjëlelu, gjëlle shanu. E thonë, i lejhi jesadu l'kelimu të tajibu, wa l'amelu s'saliho i rfau, të Allahu pranon lutit e juve. Ama punë duhet me pasë. Punë duhet me pasë, që lutje. E dhe thamë një ditë ndokës e lutje do anë di pjesë, të gjitha pranon vetëm ato shka si kanë kushtet e të cume. Edhe faktikisht cëllët lutje nuk pranon të Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu, nuk pranon lutjet të cilët janë të adresuar a keq. Pranon, runa zot, po dosh farduaja bojnë, me ja pranu Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu, ju nuk jesh edhe une edhe nuk jesh, moti kjo bot kish marë fun. Dosh far lutje bojnë. Pa dhe qatimi a pranu, shka thot Allah, feja qafën filonita. Edhe qatimi a pranua, a me a pranua Allah u gjëllë gjëlelu ati shka ju thot, o zëtë kallja shpijen me gjithë ropa. Edhe qatimi a pranua, a me a pranu lukjën që ati shka thot Allah e faroft. A qatë lukje me pranua? Jo, këto lukje, alhamdulillah, që si pranon Zotin, se moti ja ka një zinja Allah e farot, ata i shkri kjo pun, moti mu kon, si shmina dhe ti këtun këtë venshti, Allahu Gjelle Gjelalu, këto gjona, nuk i merë parasish, këto nuk i merë, alhamdulillah që nuk i merë parasish, a i cëllët lutje i pranon, a i pranon lutjet të cilët, ja, i bashkan gjitët punë e mirë, ka arë njërit i më një Abbasi, edhe njëp në Abbas, allim një shejën të stegjebu dhe aveti, ta mësëm dhishka të mpranohet lutja të Allahu Gjelle Gjelalu vë Gjelle Shanu. Ibn Abbas i tha, rruga si dush me të pranu lutja të Allahu a shumë shkurt. Tha urdo, tha atib lukmetek të stegjab da'wetuk. Tha haje kafshatën halal të pranohet lutja të Allahu. Ta qko, një orë mësimi u bo. Mbaroj ora mësimit, raj zilja për pushim. Ta e kapshatën e bukës halal, pranohet lutja të Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu. Rasullullahi ka dhe dhakar rajula një tilu sëpar, është atë akbar, jë mund dhjadejhi i le sëma, e ka përmen një njeri, qko, qkim, të parlang, të plunosur, ullëtari, gatë, kam datë, edhe dhurt përpeti ka ngrejt, ki med vetën se jam muë, jakuj. I raskapitën rrugë, në uzgatë, kam datë, i shkinë, i plunosur, i unët. O zëtë, ju t'ilu safar, jaku rabbena, Allahumma stëgjib li, zëtë pranoma, fa Rasulullah a.s. Matamu hu haram, qka ka hongër se ka të vetën. Wa me lbesu hu haram, atë që e ka veshë se ka të vetën. Wa me gëze hu haram, a me ate që janë ngovë s'ka e këti, enna ju stëgjabu leh. Qish ngrejat lutja këti, qish e pranon Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu. Nuk pranon për langtët, nuk pranon lutje të cilët dalin për ambientit të ndotur, pranon vetëm ato të cilët dalin për ambientit të pasër. E vëllëdhine e mkurun e sejjiat, lehum adhabun shedid, e kundur të aksaj, sa Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu, ato të cilët në këtë bot formojnë, në këtë botë kontribojnë, në këtë botë hartojnë intriga, kontribojnë për intriga, janë intrigash, edhe hartojnë intriga tjerve, në ajësojnë katonar që fjallës intrigë, që shizojnë fjallës intrigë në katon? Ta morin vesh pleqët, kujtë i shka intriga?
intrigë në katun i thojnë metanu në rëskonëtëm. A disa katun edhe metanu së pëkën. Në rëskonëtës i thojnë gramatikë, modern intrigë. Edhe do në ditë hetin edhe punojnë për që ketë punë. Kejtë jetën e ka një intrigë. Qishme në nështru ata, qishme në nëshmu ata, qishme zdrip kjetë, qishme devalvu njoni, qishme aprish personalitetin, qishme nalë të masë, qishme ngujnju, qishme pengu, qishme burgos, qishme amor autoritetin, qishme amor letën njoftimin, qishme ashpërthi kërën, e kur s'mu, dhëtë mua, kur gjonë me bota ka gjithë veshverën, kjetë kur gjonë s'ka po gjithë një ventil, ta e, apë, kur gjonë s'po du mu, dhëtë kur të vishë baram të mundosh, mirë, të edhe me sigurisë ki e pumpën kjarë, 100% po e di që s'ki, midis digiteteve të talon, temperatura minus 20, ti je me gjehenemin të urështisa e të bo të arësëm. Intrigash, kjo bota e mbushur me smundje, edhe me smut, e mbushur me smundje, edhe me smut, i me pas shumë kujdes, i të prej të këshijave, afrodhë vetëm ka ajo shka është mirë, ka dhe uën ledhine e mkurune se jetë, në u madhebun shedid, për ato ka azap, denim ka të madhë nesër, ato prej sotit janë denim, ato prej sotit janë denim, edhe një pëse janë denim o bura, janë denim përshkak se intrigashi, kërësën e arriti intrigën e vetë mutë. Gjithë natën së në flenë rahat, përshkak se një ka nuk omë ndikuj, gjithë natën së në flenë rahat, asa azap kja, asa denima, as ka fillu pi këtu denimit e aja, kurse do njërë të cilët e kanë zemrën e madhe, ato që zemrë ative zënë shumë të këshia, i zënë të këshia të kejtë umetit, kur të vere me fletë, cënë si kingjëra, dimëllëtor rata, dimëllëtor gjumë i ka. Kejtë stafin që ka nejnë shtrate ka gjumë, kur qodë me njëtë, ja fillon punës i freskët, dimëllëtor, kejtë stafin punë, lumiki, s'ka në këtë botë ma mirë, s'ka në këtë botë ma knarësi, aja s'punën se ne ka bosi kushi, e dini se ka njerëzë burra, që se ne ka arrimi avu komën diku, ja ka hongër maqina dorën, e po të folë me shëgjineve, që se ne arrita, a gje ka fut dorën, a gje të sharët, ja ka hongër sharën, ja ka hongër maqina dorën, të i ka zdu shoqë, që se ne arrita, të hanë, edhe kryen të hanë, ta kishë nërmenë, edhe kryen të hanë maqina në qovë se shkon në bazat e kësa jetet kalë pështu. Kurse të rapshët, kurse ato zemër mëdhajt, kurse ato shka janë musliman, ato të imanit, ato të besimit, ato se kalë për qederë. Ato kur të hungjën me pushun fush verës në rënë e vetë, për 10 minuta e mushin akumulatorin e vetë sa 20 orë njerës, së dhe pushojnë laha. Pushojnë rapsh, që ato shka janë intrigash, që ato shka nuk ju dhe veni vend të rritë të realizojnë keqen, pushojnë në kam. Ka punu dhe to, pushimi në kam, së mundë, sa të mundë të qovët. I thëjmë na, veni vend se zhe, pushojnë në kam. Janë prej këtu në aza, prej këtu janë gjëhënëm. Për qatë Allah i ka thonë, lehu ma adhebun shedid, të në këthia ka thonë funta jetit, wa makru ulaika hua e bur, e thonë intriga e këtive vetë me gjithë këto bëhatë helaqë, ka pështim. Me fjallë tjera, së në qesin në funë, kote kanë, në skajnë së në qesin përshkak se këto zastek i pratë Allahu gjëllë gjëllë hua gjëllë shalu. Ka orë njoni, i ka thonë Rasullullah i talisër të sërën, ja Rasullullah, sa ku i shia i jem, të më damëton, ka thonë isbir ala gjerik, bani sabër ku i shijës, ka thonë ku i shia jem, për më damëton, ka thonë bani sabër ku i shijës, ka shku, ka orë mas një kohë, ka thonë ja Rasullullah, une po vuj prej ku i shijës tem, sa isbir ala gjerik, sa bani sabër ku i shijës, shkaj, bani sabër ku i shijës, në shkak se në islam nuk është regull, nuk je i mirë ku i shijës se si banë keq, se në lavdrojë kur kush prej neve, unë jam i mirë ku i shijës tem keq nuk i banë, salas ka ardhav ti mu lavdru, ko kur mo, kur si mu zbanë keq, jo, kur ta bajsht keqën e ku i shijës, qatare e nëzë, jo ku i shijës unë si banë keq jam i mirë, të keqën e ati kur ta dërojsh, qatare je i mirë e nëzë, ta hertë shko bani ku i shijës sabër, ardhë një herë,
ish mush të erin ma jetë hunës, tha ja Rasul Allah, ku ishia jem ma është baj pa durushëm, tha ju farrikul mautu bejneku ma. Gjavab për nga merit, kishe kujdes. Mere me vetë, këta në nënvizoje, shkrujen mindil. Tha ju farrikul mautu bejneku ma. Tha ju darë vdekja. Më në gjithë kishë dhe ka eri i fitnet. E ku shkja. Ta ba letra në bander, me gjithë fotografi, 4 pula, 4 susta, në bander të la. Kishë thonë njoni, unë jam qa që i ronë, kur desa zullum kam bo, të ta fi ku të të gosh dhe asaj letrës u dhënë mi anu, se së ma. Më tha ba, në botë të selam alikë, Rasulullah alesatu, a i kur të fole gjemot, kur të foje hoxha, ka thonë Allahu gjëlle gjëlelu vë gjëlle shalu, në dhikja veshit me dorë lirisht ngra e 7 mujsh gjanoje, pritë është ka po delë. Ne e gjithin lajmërov të lindinje. Ne e gjithin lajmërov të lëmfeje. Njonja një njeri për këtë din, në është ka për spjegojmë sot, ka me shka me lirë për i darës vetë të ojën e qarapit. Njonja që në gomë kumanov, mas një qinë vetëve, edhe një gjami i këti qitetit kërës me ashtu, me afame një gjami me një minore me një vetë për shkak se pa gjami ka vetë, 800 shpi janë hefë ku më nëvë prej orës këshilin, 18 mimor ka pari janë mlevë. 800 shpi i kanë mlevë 18 mimor. Nën vetë të do me nën gjami e një qitet, nën vetë 418 mimor ki kanë dhënë për gjami në re. Nën burra, ku ma nëmë zara zoti gjëlle gjëlelu u me të vërtej dhe pas ka nëmë këtë vend. Zara Allahu gjëlle gjëlelu e pas ka valku këtë vend për një vend. Njoni ku qokan këtë vend, ku lezoj ka imri për ardhoj ka në lezum për libër, ku doj këtë vesh ka të rrugi popull i këti rrethi me në mura për klëqe edhe me trafi edhe me iftiraja, me piftane, me shkatru. Zare ki popull ka në eduku me shkatru njerë, jo me ngri. Zare ki popull ka në jangazhu me shkatru objekte fatare, jo me rri. Allah, 800 shpi, 800 shpi, 800.000 mark, me maru gjami, venin me baguj. Kuma do, musliman, zot musliman, që ato shka njone a shka ti 10.000 mark me dhon, 20.000 mark me dhon për një kanal televizorit, apo për një radio stacion, apo për një gazet, apo për një shokat kemi njëri, me emën e njofi, për një shokat ka dhon 10.000 mark a fare, kua jo shokat sot? Ku janë ato burra shka e një mojë bukaranë sot? Ku janë ato të cilëm me thandeve se për nga meri ka linë grue? Ku janë ato njërë shka thanë se mos ka dhe një herë asë ka linë, asë ka linë, në kalumët, asë do të asë nuk linë në arbori, asë njëri. Ku është a njëri edhe ato shka me ndërishin këtu? Ku janë ato shka i vanë të jemë një marë këtare për një gjatë e cila imrin e ka pasë, vështë që ashtë mujnë këtë dunjo? Apo bazar për gjami, ku janë maskit, ku janë domaqinat. A përna vike amël neve me ndëgju se t'i gruë, për këtë tim kur s'ka fanë familjën e vetë, me shka me lio të dojnë e nxikit, e ka hejt kolonin prej midisit vetë, prej punit pëstonit vetë, e ka da për gjimë, e ka lidhë grikën babës vetë e dhe zotrijës, për një ullë 470 km në kom me morë në shkretin. Allahu gjëllë gjëllë aluhu, e ka qurë, Gjibrili ka thënë shko, ka lëzoj kësa i gruës, se në gjennet ja kam pregatit dit aftonit. Vëtun një ta kaim. Që bëtë në dërsh? Nuk bëtë qëmë vetë vetë të shumë. Nuk i bëtë qëmë vetë vetë. Kemi shkun hatë. Kemi pa një gjami prej gjamija me mësi $10 billion. Projekte dhe realizimi ka kushtu $10 billion. Jo milion, bilion. Këtë shpia? 2 bilion letër qira gjësat 0 mas dishit janë qirëseri veç, me që qirëseri në e dishin edhe banet bilion të mas qirëseri dolar amri një gjami e mira po, halkit me po qertë me po na veç me shku me shirë me metë edhe Panama qertë me po. Për ditë kemi bo men, edhe jemi të bo men për ditë. Në ditë për ditë dhe me i tonë që ma të tonë. Në të ju që kemë në haqë, a gjithë dhe që të kemë, a gjithë shumë interesantë.
A jeni zel, a keni bota vafu kolla gjamiës ju këtë në gatun me pasirin. A keni bota vafu kolla gjamiës të pëtarin në pahalës që i ka, u kolla minorën, këllë a keni pasë pa shumë këra. Për ato tonë është ka pëndërtojmë, jaga lëkë. Për të shpijës privat që ka i kemi, jaga lëkë. Për të Allah u qëllë dhe gjelani u kurak. Nime kurak, Allah e shto. Nime kurak, kurak i marë shumë. Dhe koraki, që ke ka kapë toka koraki, ka bide ka, toka koraki, dokën koraki se ka pakë, se ka kapë, koraki i marë, vati marë, i ka kapë shpirtat e tonë ma shumë se s'ka ka kapë dokën tonë, shpirtat e tonë, i ka kapë në tepën, po që ato zbudën, po që ato u itën për një men, më një herë që të realizohet, men, sotë mazdite, edhe e luzë me Allah në gjëllë gjëralu, si tokat e tona, sotë mazdite t'i zbudë, ta në esrit, insha Allah, o zëtë, për hirë të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, për hirë të libri të tanë të shëri, për hirë të ibadetit që pëtapojnë muslimanët, mos i harro për e rahmetit të tanë. Po Allah i unë, për hirë të ative kamës me degra të cilët, a gjenë mëllë, ato fe breska të cilët, kemi dalë pak, sa këni mujtë me hes, një ka shore një të hatë nëllë, në aftin të të fe të hatët e fundit të të ditave, e kemi pas të ato janë praftu në shpin, e breska të venë shpin, veç kur të ka shi o zot, jepi pra. Priti o Allah sot para se të vinë më rrashë. Se kejtë mu e kanë niket problem. A ti e Allah i gjithësirë. Ti e ki rahmetin e ma. Ti e ki mëshirën e madhe. Ti gjuna qarëve ju jetë. A ti me shkabojnë të mira, po të po. Ne po e pranojmë se jemi. A në pranë me rahmetin të anu Allah i jonë. Se jetë, amini juva i vogël, amini juva i kallës, amini juva shumë i dobës. Edhe ju, une kam drejta kështu për kërtisë me thonë se jam hoqë. I ka thunë kështu në derë njerës për këtan. Këtë kurti, na lutë mi Allah në gjëllë gjëllalu, ju edhe këshirëni, edhe asë njo kurqon, filet të me një për këtë punë, aja mini ju shke e bani me punë, aja kurqon ta, aja këshirët me gumë ati në venë më njëherë, harroni këto ta, harroni këto zakona, gjëmon, prët kolu pak, duj, amin, që shdo duj, amin, e ditë se stoj, do, dhe armoti ju kam të aldu, e ditë se stoni ju amin, e ditë se stoni me zemë, a ju kam zoja pak se stoni, se kur dini për janë, sa i shoqin nga rëzë, që muslimon e a pavë sa vikatë. Që kjo pëngon të na, në në rash ku shë në pëngen, kur po shkiti të në pëngen, kur po shkiti, dojë mëra, amin, Allah i të lezhenu ka qëtë, me simtarin, me ni, të thonë, amin, me zonë, a amin, fjallë të me thonë, o zonë, pranoj, o Allah të bane ka punë, që shtu e ka kuptim? Ka thonë, urës, jenë të fjallë të njës, Allah u gjëllë, Rasullullah i ka thonë hadith, idha se eltuhullah فَعَثِمُ الْمَسْأَلَةِ Kështu ka thonë hadith. Kur ti lipni Allahu Gjellë Gjellë, lipni me sinceritet. Ka thonë lipni me sinceritet, lipni me kambullje. Qek një atë qo është ka pe lipni? Lipni a me emrë, o zëtë, më ta du, që këtë gjëmë, më thonë? Se përshka këse s'ka qo është ka se ka, përqa? Përshka këse s'ka qo është ka se ka? Lusë ta saj s'ka qo është ka s'ka mundësime dhe avon tipe. Qek me emrë, qashe, rrite, bane të modën. Kur ta jabe të jabe të modën, kënosh. A ma thuj, me s'ka pak. Amin, o zot, pranoj e thuj, po Allah bane ka bu. Ja ma, rejtra, rejtë qështu. E dhe ato për e gjithë qka, e dhe ato rinë qështu, këtë për rinë qështu. E dhe islami jo nuk a këto. Në valet një fjale polin nga të njerëzit. Nuk a islami jo, islami nuk a të tin i njerëzit pa asë. Islami nuk a të tin i njerëzit ka dalëshë. Islami nuk a të tin i jo nuk a të tin i ative njerëzit rrështë. I ative njerëzit partavela, nuk a të tin partavela vërti. Kjo a të tin zotëri. Rotë e vetë, antarë e vetë, zotëri i tonë. Qa të me thonë zotëri? Vetëm mira? Jo, zotëri të me thonë zemër nëllë. Zotëri të me thonë i arsimum shumë. Zotëri të me thonë i titër shumë. Zotëri të me thonë i vogël para madhënijës të Allahu Gjellë Gjellalu shumë. Zotëri të me thonë i madhë para admitëve të Allahu Gjellë Gjellalu shumë. Zotëri, Muhammed Mustafa e sallë, që zotëri është ka të me thonë? Muhammed Mustafa e sallallare sërë në gjretë, ka dalë prej Mekës, shkonë. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد بابا بكر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فروض تدير شكاتين بجباء إنديكن إمرزيكن إلون الفاميليا جون فارس جون فاسونيس جون كران جون إفلاد سكاكا مصفينة بريمك بريمك فرمدين شكاتين الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد Hude, anë nisë për ma, suraka, me kalli, si t'i zdisht, t'i bishë gjabës e të teku një qindeve i kje. Suraka,
a i kalorti më i madh arab i kejt kohave, mas me kali madh. Me kali madh me i zonë, jatë kali atë tekur, me i prur me këtë madh, një qindeve dhurata ka në konë, në të kohë. E, sa mirë, një qindeve dhurata. Nga, majtë vrabi, teri të pengamera në zëtë zëtë, pak pa mëri, kali drejtë në zonë, me gjithë kohëve me barke, me kriju, me kejtë në zonë. Me e Muhammed, më zonë, lutë në asitë, më shpëtoj shune mo. Dhe, Allah, khallin surakat e mimma hua fi, o zët, ndërë surakat për e asaj nga nda, kalim, nënë, edhe surakat kalim, të karëm du, që putë Allah, të karëm du, e pas për shri në gjisha, pra më të që dirësi, kur të apani të ikuj një të mirë, po thoj njërëzit a e pe pra banë me të kejtë e më kësaj, më të që dirësi, rasur Allah, zëtëria jëtë, nga mojë dhe o që lutje zotë të armikin vetë me nëzërë për i të lakë. Ai klap kali ulëm për si sekret. Ai ke jan, ai bëj ke. Ai ata boli ke. Drejki ke, madrejki ke, mazar ke ke. Ai ata bëj ke. Ka vëti ha sekret. Ai as roka. Dhe jamir. Kalim zafterin bark. Dhe jamir ka vët boli. Fa, çka mendon ti? Nesër me i vesh ti dorzat edhe halkat edhe tajin e mretit për tijës. Një ikon me një shkratin e thume, me një shot dhejim, veç vetë ku i ikë, familjën e vetë e kalon, momin e kalon, grafi kalon, pasunin e kalon, i ikon i përzanën, i raskafitun, i rejon, tajin edhe halkat e mretit për tijës pja jam njënit të tijës. A kalon në kokjo, dhatë, sa si të kvejtë të ma edhe më zilsh më në luft me liftu sa këto i japunë ka këti zroka ka darë për një qindeve e një halke e mretit për tijës që ja ka bajta ndonë një bilizik hu i ban një mideve me ka t'i gunga ka darë mas një qindeve me sa po kësajtë të ma do të fërë, kjo shka e ka kuptimi mësë në ndëgjoni këta në sinjari o gjëmo sharaj me kali e ju me para me ndu për një kërin ka patit kalit. E, kërë kërë ka pokit kali me zonë, kërë ka ndoa na i këti e përlanë, unë e s'jam të spjegu si gjona, unë e s'jam të hoqë, unë e asë këtër kalibri. Dhe, sësë në 185 mm, a u piti. Kini kujtës, nuk jam të spjegu këtë gjona si për faqësore kështo. Qëka ka kuptimin kjo atë? Do be thonë, si ta sulmoj si slomin, si ta sulmoj si slomin, i merë një qindeve. Si ta sulmoj si slomin, i merë një qindeve, sot dikush, qënë vraj e më dhe e kupi, qënë qënë mi mërë, për shemblë për thomë. Qënë vraj e për nga mërë, qënë qënë mi mërë, a i mërë, qënë e vraj të tonë, qënë flokë të mërë. Në thonë, si të asulmoj që i slomi, i mërë një qëndeve. Ama si të tërheke, si të ndërëj, si të respektoj, i mërë halka të mërë të përfirë. Një unoz, një unoz e ati në gjithë një mi dheve i basë. Elmas, jamas, jakut, mergen, prej punit detit. Një kohë të shpi me bolla. Kanë kalu ditët, Rasulullah a.s. e ka vazhdu jetën për Medine. E ka vazhdu rrugën për Medine me zme popokrin kra për kraj. Kanë mëri me një vend, me një fërë katuni. Unë i grua e pëllak, e kishtë një dele në borë, a burë i vete ka pasem në ebu matën, ma që ku miru i dhemë. Një dele pëllak, e cila nuk shkon të mos bilik, sa i fë pakupi, e pasë. A Rasulullah në të sramojno a në jetë qatë dejle të amri sa o burra me respekt plaka i tini jo respektin e plaka me të edhe speciare sa o burra o mitemi sa kjo me konë që ka domël sa kishtë shku me ato që rëzhe kjo zdel pi u borja a la me shifnja sa si a në jetë lejen në të amel sa urdhore që s'ka duni bani unë s'ka kam pun Rasulullah në të selam njënja prej 60.000 mrekullime të ati ka qenë edhe kjo e ka limu këtë dele prej të vesht e teri për shpinë, teri të bisti sa, qëko berenë që ka i kjitë shpinë në njënë, e ka mund qëtë dhe tomë sa, ki alaj, edhe një e të shpinë sa, fini, tha, ju edhe ato, edhe ju fini, edhe smime, edhe kujqime, tha që a kini hip një tomën, në po e vazhdoj mullë që anë vazhdu mas një kohë e ka në ardha të mishë me kuaj se që kdaka, a i bave divet ju e ditë që vidu e të shumë e këta mu, për zërë, zërë të inë zanë, po zërë të kja i va.
E po gjatë një vetë? Ja, nuk kam pa gjoba. Nuk kam pa gjoba. Tha, unë jam këtu vëti, ama i mrami njëri që ka kalu ka shpia jonë, i ka 3 mu. Tha, unë nuk kam pa gjoba. 3 mu i ka. Unë janë në të tha, ajo tha ushtrije, e, 3 mu. Tha, i ka dalë që 3 mu, si shpije? Tha, 3 mu, tha, që po bolë, unë e me përna duhe që ka dalë që 3 mu, si me ke, jo që... Jo që 3 mu, ja, 3 mu i ka, kanë shpi, prapë. E dhe gjove që s'paguhet? Da? Ni ko si tomë, ni kruz tomë, ni kruz tomë dhe ja? Islami në pështon. Ni, ni, e leni, e sulmoni islami që i merë një sindeve. E adhuron, e ton, e përkra, largohesh prej të lashe, me nuk e sulmon, i merë që tërsen. E shka të zire që tërsen atu? Ka Rasullullah në Medine, e ka përmu shtetit, e ka po bazat islame, e ka nuk i qimendin e vetë, mas 6 vetëve, mas 6 mos mujve, e ka po luftën e parë, mujnë 31, e ka po luftin e 3, Ramazan vitin mujnë Shaban, vitin e 5, e ka majnë luftin e 3 mëve, ka majnë luftin e Ndekit, apo luftin e Motës, apo luftin e Ndepukit, apo luftin e Hajberit, janë po luftin e luftin, sa ose 3 lufta, 28 ka morë pjesë ven, kërin 36, qërat i ka organizu, kur dhe qërat e 33, i ka organizu shumë, 8 vit, e venë ushtrien e ven, edhe një, se të dohme, së të pare, së të sërem, me shku në Mekka, me shku në vend lingje, me shku në vend lingje, me shku me ju kaldu ative që e kanë përdojnë se nuk kanë që që po mendoni ju. Nuk kanë ju që po mendoni, ndrisha a puna. Abdi, et ardh u amel me urit, përra e kunu illa me urit, porom, për është kartu, është për është kartu, lëdhë së të dush, nuk bëhet që të sen përvesh Allah së kartu. Me që ardhima i prami bëhet, ka ardhë në ushtri, kejtë fiset me veti, duke të një 40.000 vet me veti, një ushtri, e modhe kur ka ardhë nga Mekkës, i ka thonë shok me vet, rafon e Mekkën, rafon i kodra të kejtë, 40.000 vet, si të lëzarë më t'i kalë, 400.000 drita notën, kur e ka fa e Buzufjonin se shka ndodhi, ta a, me një shërës vetin, ta, në të akhi ke hedha, lehu shënë në azim. Fa la kima lelë, la kima lelë në njëmë bëmi. Fa këna thosë dhe jojnë. Ti së të bërë i ka kasi. Dishonë e tijen bëkka. Dishonë e tijen bëkka. I ka urdu zotria ushtrin e vetë, si se fise me flamura. Si të li fisë flamurin e vetë. Kjo të ishti. Së shtu du të konë flamurin e dhe u krimo. Jo, më përli. Dhe i hala mira me pas një kopë një flamur. Ska du të me pas, ka problem. Në që ki fisë që ka e mbi, me një hasim. Dhe e flamurit vetë. Aj, kur dale me lishtu. Në flamurin e fisit vetë, më të kollaj, njëzë të si din të punë. Njëzë të si din të punë, shka të me thonë. Kujtoj se një flamur e bashkon kopit, edhe me pasë në flamur e më një hasë për qanë. Jo, të hështu. Njërës të tonë edukarë një zamë nuk e di. Njërës të tonë më shëftit e këti dini, si dina, këti dini ka më shëftit e më loja, shumë. Aj, bajra ki madhe i keve, asha i keve, mo, aj, dhjet. Ama, si të me fis, duhet me pas bajrakin e vetë, se janë i ri nër fisit, nër hije në bajrakin fisit, më me vullnet des për përbal me qëtëri, se shka des nër hije në ati bajrakin, ndoshta nuk i pëlqen se thot ai për shembull, këtë bajrak shë më kanë nuk për kejnë, që o theme, në kanë pak përzime me dikanë për jasë. Ku me dit njëndit që i studiu në gjonët, ku me dit të lezojnë ma shumë, dhe e morin së punën hamëm, që limiti ishi, vërsh mund që në dopër, edhe ha, a do të jo, në të shiri shka aki pezi, qëfar pezi aki? A, jo, me këtë veze ka filan shteti flamurin, se du. Të dhe ka shtetë, të dhe, të dhe ratë. Qëtë i zonë jo, vëllë, pezi të të mungu, pëm pëngoj, gjira pëm pëngoj. Që dhe api si tisët për ratë. Qëtë i zonë jo, gjira a mirë, kjo lulli a mrena. Nuk pëm pëngoj, nuk tisët. Tre vetë shkunde, pro, nuk tre vetë zullët. A kur të këtë bajrakin e fisit, kur ta kesh bajrakin të cilin aje ka vendos dhe që fare me tjeli ati, hejt të bajrakat e veqen në rasmovit e bojnë mirë, Rasullullarës të sëram, për atë shkak ka shkubekti një politikë, të dhëmë si kush bajrakin e vetë, kur ka njën mërka, janë i fesa shlubre një luginës, qëtëre fesa shlubre një luginës qëtër, qëtëre fesa një luginës qëtër, edhe ka njën mërka, hejt ato puta 360 disa, që kanë shkatru kejt, që jetin musliman si surinë e kësa njarë jetë modë shumë, kur kuj hun gjak si ka drejnë, kur kush nuk ka vra, kur kush nuk ka pre, hejt njerëzit i ka grejt dur, i ka grejt vazit e vetë, vetëm se ka pas një problem shumë të madhë këto, problem me të cilin janë balafaqu, anë miqët e Muhammed Mustafa, sallallahu alaihi wasallam, ato të cilët e patën përzon, i patën nuk dur, njonin,
nga rëndorë ka një njësi, njërën ka një njësi, a thush ti shka në banki. E dim që i kimi po, a thush ka në banki të kinevë. Edhe e fitën, e bu Sufjan e fitën, a ja Muhammed, ma dha ente fa'ilun bina ljau, pa shpar hapi të të mirës një për neve sot, kanë pritë kur tëje, të të ba një të ukum, o të këtën rizel ukum. Ka pritë kur të tëje si, gratë e juve kejtë jesirë, burat kejtë në tajnë e shpatën, të të kanë pritë ato, sa ative me ju pasarën kom, që shtu e bajshin. Pa, la akullu lekum, illa kama kale li ikhwanihi akhi Jusuf, idhëhëbu fa antumu të tulaka, la të sribe lëkum një ujë. Pa unë nuk jësën kur gjënë tjetër për vëzme, shka ju ka thoni Jusuf në lasribe vëzme. Gjarë i një Jusuf në Ramazan e gjeni këtë gjënë. Kur gjënë tjetër sen për vëzme, shka ju ka thoni Jusuf në lasribe vëzme. Ha shkoni, si mu jeni të lirë. Gjënë zemër për nga beri, gjënë zemër muslimoni, mas kejt një me ngushtë të qëve, a i majtë brabi shka a musliman ashtë gati me thonë, ha, si mu fali ki. Ka gajtë, vaj, ka, se pi mu e ki e fali. Vdekja e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Një vetë e tre mui, e nëndis, e Abu Bakr radiallahu ta'ala anhu, një për vetë e tre mui e një mëzit, është i Umeri khalife. Në kohën e është i Umeri, ngrehen shpatat, edhe ngrehen situria, vullneti, për me hapë këtë tim, lindje edhe në përëndim. Këta i dujohë, a shkak më i mëzë për të mërimin e këta historie, ka qenë hijrati Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Janë gjiki me bukë me dojë të lidhën krije, devja e Abubakrit, pregatitja Aishës bukët, dalja Muhammed Mustafa prej shpije, 470 km unë, e kjo është ajo shka e ka ndru historiën se e shkumja në strangu të hotë, kur gjohës ka ndru prej historiën. Asë një gjohë, asë pak, asë shumë ka kontribu ndrimin e rëzullimit historiës taj bote. E shkumja e Magellonit, Arapët tjeni të bindu 1,000,000% e me Magellonin nuk janë zbulu kontinentën. Asë me Vasco da Gama, asë Kristo Folgu për Kolombu nuk i ka zbulu kontinentën. Këto të ma shumë se timi i vetë para vitit 1994 kanë qenë zbulugë. Loti i vasë trektarët i gjinë këto punë të Arapët. Këtë që di, kur njerëzit shrujnë këtë fjallë libra, e tullë me shegu i mësojtë se Vasco da Gama e kanë zbulu filan kontinentin para njerë. Përën e se habi e modhe shumë. Kjo asë pak ka me realitetit mojë për kartë trektarët Arapët. Shekullin e dinë ka nërë Durrës, shekullin e dinë ka nërë Tivanë, qishë para herës kanë shkuda të kontinente që po bëjdoj njërëzit se s'ka qenë kërkush. Nuk ashe vëtëtejnë se s'ka qenë kërkush, anë fakt, anë rota e historie si shpojtuat që asë dhe përnezot, a ustim i cili ka ndryshu në histori, o shtri, ustim i cili ka vonë fatje historie së botës, ndryshe, i cili ka vonë Në ndryshim historik, në rëtullim historik, 3800 shkallë, ku bota vdesh me këtë ullëtim prej terë në rritë, ku bota vdesh prej paskenës në shkenë, prej patiturijës në dituri, ka qenë ullëtini Muhammed Mustafa, sa në marë e sëmë prej me kësë Medine, e ma zimë të vendë në kohën e Omerit, Omeri i organizonë ushtrisë, njona ushtria ati ka mërinë për qeka u kazit, ma të ljumit të i hunjë, qëtëra ushtria ati ka rritë rritës e sponjës, e qëtëra ushtria ati ka mërinë punit e Sudonit, edhe në mesin e brinit Afrikan, qëtëra ushtria ati ka kalu brinit e përëndimit Kinës, këtë ko, kur shdo kush prej shdo vendit tjelë pasuni, edhe pasunor shteti islam hapët 20,000 km katëror, o veri i mlerë, qokë të vetë me dine, a i për priti absoluti këti shteti këtë mëndë, i mlerë le amza pasunirë e ushtrijës të tërët, e kësin tërku prej përësijës, po e pushtu në Romën, përësijës edhe Romën, edhe tri përëndori mëtë mëdoja, që të katër burra, që njësën prej shpije me dalë vetë, me një antikë buke, në ushtrijën e vetë, a rritën që të urdojnë përësijës, të urdojnë në përëndorijën e përësijës, vredën të rënojnë përëndorijën e Romës, të rënojnë edhe përëndorijën e tre, e tila ishte në Afrikë në të gjenën e gjashit, vredën i Etiopian, Omeri i mledhi ushtrijën e vetë. Dhe të këshin bru pasunirë e mretit, edhe halkat edhe tajit, edhe halkat e mretit përkjes i këshin bru në Medine, kështë e rasti një vjetë dinastia personës, para tim lëtmi ushtarve, që mos muslimën, u merin në binën e vetë, e thiri ejnë e soraka, ta ku është aji i cili, Muhammedit një gjithë, i ka nga mësë për një qindeve, që të mlejmërosë,
Kun grip në raka, tha ja unë jam, të të hetë kip kanë, e ka morë Umerë radi Allahu ta'ala anhu, tha që në mretit përsisë dhe dorën e vetë, janë që i ka fanë të rakës, atë ka premsu dikush dhe liherë një qa, tha Muhammed a.s. i kjene ti që ka ti më ka fanë kër e kam sulmu, dhe ta që e dhe hanë ka të dhu nëzët, e mretit përsisë, me gjithë dorën dhe të kamë me me shpue, Umerë i sa të gati tur tërdo, premsimin që ka të ka fanë të trija në shpertin, ja unë sot më të dërgjaj. Pra a ishte tu i, ama a i kejt pasunien që ka se kësaj bote dhe të mund të tjetër, me veti e kishtë, që e kishtë me veti, e kishtë në këtë libër me veti, ku që ka këta me veti, i ka të të dujohat me veti, këtë edhe tjetërën, ku që ka si këti shpinën, këtë dhja mund të rëzitë dhe dujohat të aproja, a janë si varpën, pasi se shpirtnisht kanë si varpën, a i jetën me një jetë shumë të ngusht, a i jetën me një oborë shumë të vogët, a ku që është muslimat, ku që ka i imon, ku që ka besim, kush ngat më i morë ka edhe më shkollimit e arsimit edhe librit edhe vizorës edhe trekonqit edhe drasën zezë edhe mësusit vet ngat se ka shkele a i shkele dhe kik pusë të kja shkele a i nuk jeton a i jeton shumë qëmë a i ka jetën e malë shumë rësullarë së të sërabë dhe sini ati sinimi ati që ki ka qenë pra qëka edhe janë kor ato fitore që janë kor ato kontribur për qështuna me u dubun të shpi ata ma u gjëlle dhe lalu a na nuk jemi gati nuk jemi gati me ndërtu që me mbajtu me ndërtu nuk jemi gati nuk jemi gati me e vazhdu halë ata nina për shkat të këshimeve mdoja shka i kemi bo nuk e me ndu se edhe qështu na edhe qështu na qështu jemi ban jo qështu na qështu jemi nuk ban qështu na qështu jemi nuk ban ne duhet në jukti tonë faktikisht duhet në jukti tonës me kejt cilësit vetëm ajo shka nashe jonja për komen a bantaman kejt kusë të që e dhe shari kemi ma ja kemi shkel, kemi zonë tu janë e kanë vra komë ja i kemi shkel të të moja janë e kanë vra komë të të vokët Allahu gjëtë në gjëralu vë gjëtë në shanu e lutë që neve sot para mrabjes o zot shi në arat e tona edhe në kodrat e tona për mërëqetet e tona plashon edhe për hajvat e tona jara për armi o zot gjuna qan robët e tu se në të pëtëmojnë në dhe dit gjuna mës në arro me gjithë gjuna e para van o zot majtë pari një arë shka kini mokë zure preja sa i gjumohë dheri që kjo falë në jo Allah ju si ke muslim në i falë e neve në falë kreative që pen këtë gjumohë në gjumohë qëtër në dhe pak ka pojmë se shka kini ka buzirin këtë gjumohë o Allah ju që të ilnime që i kemi me zveti që të fe forcime që të fe gjithë në zemër që në ka zbrit prej zretit dhe e banë mundësi me rahmetin të të ujitit e të kulloje e pike prej zemërve tonë aj dhe të vetin normalën tonë njofim ti e zot absolut njofim ti e zikrius edhe të shërbejt ma mirë se sa jemi të shkërbi për kakë që nivelli i shërbimit edhe robëtijës tonë dhe i tje ashtë bo shumë i vogër Allah jod o zot po të lutemi që femrat e tonë ditë në ndihmojsh edhe të ndihmojsh ato në muzin e ratë edhe perdën e ratë të kthejt e në muzin të mbrojnë edhe derin tonë edhe të vetin o zot i jod mi mona si vajzat e tonë ato dreja mos kontribuj një në qëndrës për shkatrimin e moralit që pupu me zoj dheri sa i pupu ka moral a shkoj moralit, shkoj a i popull me te edhe mo nuk konsiderohet me to po Allah, mos të ndenoshin së kur shka i këndiru to popull para po me të resa mëstra këse dënime mos të zbrit neve në këtë post me pujqit huja mos në tut dërgoj e tutën prej neve banat në kreative që jetojnë lirë në këtë post edhe të knashur edhe kur të gjesit fiksa i dujohet kur të gjarëmi banat kreative që me të prabit e mbyllin këtë bot me la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah dhe me qishkemi edu kemi mundjam qishkemi bëk lillahi fatiha